Të nderuar shikues, po vazhdojmë këtë pjesë të dytë të emisionit për të diskutuar për shkurorëzimet në Kosovë. A ka rritje të numrit të shkurorëzimeve? Nëse po, pse po ndodh kjo? Si zgjidhen këto lajme në gjykat? Gjitha këto do t'i diskutojmë të ftuar në studio. Na ndihmoni për diskutuar bashkë për temën, duke shkruar komente apo duke bërë pyetje në faqen tonë zyrtare në Facebook Imazh RTK. Kam të ftuar në studio zonjën Femije Bytyqi, është avokate. Mirë se erdhe, zonja Femije, faleminderit për prezencën. Faleminderit. Është zotri Blerim Shabani, sociolog. Mirë se erdhe, zotri Blerim, faleminderit për prezencën. Para se ta nisim diskutimin për ditë sa ka rritje apo cilat janë statistikat, ne kemi një kronik të përgatitur nga kolegja ime Edita Islami Ahmeti dhe do të rikthehemi në studio për ta diskutuar bashkë. Shkurorëzimi paraqet një të drejtë themelore të vetë njeriut. Me ligjet në Kosovë, shkurorëzimi është e drejtë e garantuar kushtetuese dhe çdo person mund të anullojë martesën me personin me të cilin është i kurorëzuar, duke parashtruar paraprakisht padi në gjykatën kompetente. Shkurorëzimi do të thotë fundi i martesës, pra pezullimi i detyrave dhe përgjegjësive ligjore të martesës dhe zgjidhja e lidhjeve të martesës në mes të dy personave. Nga aspekti juridik është një e drejtë e burrit dhe gruas, mirëpo në vetvete, shkurorëzimi paraqet një problem social dhe psikologjik, i cili bart pasojat e tij. Sot shkurorëzimi në botë është gjithnjë në rritje si shkak i shumë faktorëve të ndryshëm. Shkurorëzimet në Kosovë, kohëve të fundit janë pjesë e zakonshme e procedimeve gjyqësore, për dallim prej të kaluarës së afërt, kur ndarja ishte më e sfiduar nga përkuptimet konservatore në shoqëri. Në Kosovë, afër 30% e dështimeve të martesave shkaktohen nga tradhtia bashkëortore, pastaj nga mospërshtatja e karakterit, përzierja e anëtarëve të tjerë në jetën bashkëortore, emigracioni e situata ekonomike. Një ndër shkaqet mjaft prezente në shkurorëzimin e çifteve në Kosovë është edhe prezenca e dhunës familjare, posaçërisht e dhunës së ushtruar ndaj gruas nga ana e bashkëshortit ose nga anëtarët tjerë të familjes së bashkëshortit. Pastaj rritja e trendit të shkurorëzimeve vjen edhe si rezultat i dallimit në nivelin e shkollimit, nivelin e punësimit, të ardhurat personale e faktorë tjerë socioekonomik. Në vitin 2015 janë shkurorëzuar 1268 çifte. Në vitin 2016 janë shënuar 1516 raste, ndërsa gjatë vitit 2017 1513 çifte janë shkurorëzuar. Çiftet që preken më shumë nga shkurorëzimi janë ata të cilët martohen në moshë të re, si dhe ato çifte që kanë dallim të madh në moshë. Në raportin e Agjencisë së Statistikave thuhet se të shkurorëzimet sipas grup moshave dominojnë femrat të moshës 25 deri në 29 vjeçare me 292 shkurorëzime dhe meshkujt e moshës 25 deri në 29 vjeç me 277 shkurorëzime. Ndërsa të shkurorëzimet sipas përgatitjes shkollore dominojnë femrat dhe meshkujt me shkollë të mesme. Fenomeni i shkurorëzimit paraqet problem për familjen kosovare edhe për shoqërinë kosovare, pasi që familja konsiderohet vetë celule e shoqërisë. Ndër të tjera, jeta e personave të shkurorëzuar në kontekstin e shoqërisë sonë, për cilat edhe me një ndikim të madh të stigmatizimit dhe izolimit social të tyre. Rikthehemi në studio, ishte një kronik e cila e hap vetë debatin, patëm edhe statistika dhe u sqarua mirë se si shihet kjo dukuri në Kosovë. Tha që në aspektin juridik është një drejtë e burrit dhe gruas, mirë po në vete shkurorëzimi paraqet një problem social dhe psikologjik i cili bart pasojat e tij. Blerim? Po, sigurisht që kronika në cila shkoj paraprakisht dha disa shpjegime edhe disa sqartësime në përgjithësi për fenomenin si fenomen, sepse vetë fenomeni nuk është i panjohur për shoqërinë kosovare, është një fenomen botëror, po zakonisht divorcin e karakterizojnë disa faktorë ose disa shkaqe, sepse ata faktorë determinojnë, do të thotë që të vi deri te ndarja mes burrit dhe gruas. Dhe ato të cilat listohen zakonisht që rangohen më së tepër në listën e faktorëve që determinojnë ndarjen janë kur të i riu apo e reja hyn në martesë në moshë të re pa u përgatitur në aspektin psikologjik dhe në aspektin social dhe pa i ditur dhe njohur mirë
ato që ka rrjedhin pastaj nga martesa dhe nuk gjenë ose nuk kanë në fazat e marrëveshme nuk kanë bët kuptimet njëjta për jetën e marrëveshme. Është çështja e tradhtisë bashkëtorë që është një faktor shumë me rëndësi në këtë diktimin që ndodh në divorc. Pastaj janë kushtet ekonomike, është çështje e vlerave personale dhe familjare kur një grua apo burr martohet me një person i cili mund të kenë dallime të mëdha të karakterit kulturor dhe pastaj mund të kenë pikpamje të ndryshme. Është çështje e dhunës ose abuzimit sistematik, fizik, psikologjik dhe emocional. Pra, këto janë disa nga ato që e karakterizojnë do të thotë fenomenin e divorcit në Kosovë. Po në mesin e 10 faktorëve që bota i njeh do të thotë është ajo e pabesive bashkëtorë, mos përmbushja nevojave ndaj njëri tjetrit dhe çështje të tjera do të thotë që kanë të bëjnë me divorcin. Ndërsa ato që ndodh në realitet, avokatja besoj që ka lanë të tilla, e pam avokati që ka një rritje të numrit të shkurorëzimeve. Ju pse mendoni që po ndodh kjo? Cilat janë shkaqet? Me përmendi edhe historia që pati kishte përmbledh mira e vajza, gjithashtu edhe besniku i përmendi disa nga shkaqet për zgjidhjen e martesës, sepse juridikisht siç bëhet lidhja ne them zgjidhja, pavarësisht që edhe ligji mbi familjen e parashë termin shkurorëzim. Mirë po, ndër shkaqet është domethënë jeta e padurueshme mes bashkëshortëve, për shkak se shpesh herë ata janë karaktere të ndryshme, edhe është normale për të qenë karaktere të ndryshme, mirë po çdo kush që hyn në martesë duhet mas pari të përgatitet, se po hyn po bëhet partner për gjithë jetën me një person tjetër, qoftë burr, qoftë gru. Dhe kjo po më duket një lloj jo të pjekur për të hyrë dhe për të kuptuar këtë formulë të domosdoshme për mbajtjen e martesës. Mandej u përmend shkelja besnikërisë, apo siç e them ne, tradhtia. Mirë po në anën tjetër duhet me përmend edhe një fakt mjaft me rëndësi, kemi edhe të çështja e sterilitetit, kur e parashef edhe ligjin mbi familjen, ku edhe në praktikën gjyqësore dhe ndodhin këtu, kjo është normale, është më pak e dhëmshme, për shkak se familja krijohet me qëllim të rritjes edhe të përtritjes familjes. Shkaqe tjera mandej janë alkoolizmi, domethënë përdorimi i lëndëve narkotike, smundjet e ndryshme etj. etj. Mirë po, unë si problem thelbësor, po flas tash për në Kosovë, pse është kjo rritje që keni marrë statistikat, sepse unë ndoshta pse jam natyrë femën si avokate, edhe te femrat zakonisht malet drejtohen femrat, edhe pse kam raste në praktikë gjyqësore që përfaqësoj edhe mashkujt të cilët janë në procesin e shkurorëzimit. Mirë po, shoh se tani me pozita juridike, arsimore, sociokulturore të tjerë, burrit edhe grus kanë ndryshuar. Do me thonë, është ngritur tash pak niveli i vetdijes edhe i sigurisë, them edhe ekonomike edhe në çdo pikpamje e grus, edhe nuk ka më ajo koha kur gruaja duron. Mirë po tani kjo nuk kupton që tash nëse nuk duron më njëherë do të me prish martesën, përkundrazi në përvojën time që kam unë si një gru me një përvojë 28 vjeçare në martesë, si një non, kam përvojën time dhe përvojën e shumë grave që më kalojnë nëpër dur, ose e shumë burrave që më kalojnë nëpër dur, edhe ndonjëherë edhe mu si avokatë më befasojnë se për disa imcina që nuk janë as pak të rëndësishme, ato jo për me u zgjidh martesa, pas një ditë mos me majtë dhënim, i shoh i kërkojnë për disa detalet voga zgjedhje martesës. Këto zgjedhje martesës bëhen gjithmonë përmes gjykatës, i bëhet me padi, kur nuk kem pëlqim dy palëve, dhe shumë raste kem kur bëhet me propozim. Dhe çështja me propozim që është një dukuri mjaft e ndjeshme. Na shpjego këtë çështjen me propozim, avokate. Me propozim është kur dy palët arrin pajtim që zgjidhen martesën, që vendoset çështja e fëmijëve, kujna do t'i mbesin, çështja e alimentacionit, çështja e kontaktit, çështja e banimit e tjerë. Meqense Kosova veç po kalon në bën 18-19 vjet në këto sfidat mjaft vështira ekonomike, kemi një numër, po folin nga praktika ime që i përfaqësoj, kemi një numër shumë të madh të bashkëshortëve, të cilët vendosin shpejt duke mos pasur zgjedhje, duke pa një shpresë në një zgjidhjes ekonomike,
Ata ja japin pëlqimin kryesisht të raste I kem gratë, që japin pëlqimin burrit të zgjidhë martesën shkoj jashtë, nga se shtetësia mund të fitohet edhe me martesë jashtë. Kështu që ato gra më ndihmën shumë, sepse unë e kuptoj kur zgjidhet martesat krijohet pavarësisht që arsyet janë jo për zgjidhjen e problemit ekonomik, e diu në sa të dhëmshme janë ato dhe sa ka mundësi ata bashkëshort më ju kthy aty në grave dhe aty në familjeve. Po tash ka problemi tjetër, jo kjo që arrihet me marrëveshje mes ju I përmend aty moshat 25-29 që po nuk kupton gati veç fillimi I martesës, po marrën periudhën 10 vjeçare. Po në praktikën time kom pas çifte që kanë qenë të martuar 20 vjet, 30 vjet edhe vinë e bojnë zgjidhjen e martesës me shpresë për dalë jashtë me gjetë një vend pune. Çka është edhe një problem. E kemi shumë vajza dhe shumë djemë që janë, domethënë, shqiptarë që jetojnë në diasporë, jashtë Republikës së Kosovës. Dhe mandej edukata e familjeve që ajo ka, domethënë, është motiv shumë I mirë I familjes për me eduku gjithsesi vajzën ose djalin që ta merr, domethënë, që ta merr pjesën e vet, ta merr shqiptar. Mirë po mandej kjo dëshira për të shku djemtë të tonë jashtë ose për të shku vajzat e tona jashtë, disi po e krijon më njëherë një qarje, një përplasje, një ndeshje botkuptimeve që e përmend edhe këtu në fillim, edhe ata po ballafaqohen me realitetin që nuk është bash ajo mjalta, nuk është bash ajo ëndra e tyne që nëse shkojnë jashtë më njëherë do të realizohet diçka, edhe këtu kemi shumë, unë foli nga praktika ime, më thirrin nga gjitha shtetet e Evropës të t'jo martu, nuk jetoj më kurrë, edhe unë e kuptoj më njëherë që diçka ka qenë, duket sikur nuk ka qenë një dashuri në mes. Kjo nuk do të thotë se na ndëgjojnë tash shikues drejt për drejt që të frigohen sepse ka edhe kur personat njihen me dashuri të sinqertë. Një nuk kam çfarë pa përmend praktikën time që kam pas pikërisht në këtë javë ka shumë shpesh ndikime nga familja fitore. Tash këtë rast dal nga familja. Familja sikur ju jep fuqi gjithse cila antarit vetë familjes që bëne këtë. Mirë po, asnjëherë du të mendohet që ti nëse motivon vllaun ose motrën, ose shokun, ti dush me mendu çka do të ndodhë me ta pas. Sepse në këtë rast, siç u përmend edhe histori, psojnë fëmijët. Dhe mandej kam praktikën gjyqësore kur vjen vllau e motra është në mes, motrën tjetër tu I thon dush më shkurorëzu, ai është I keq, kështu. Kur vjen puna me bu pagesën për çështje të padis, qysh sipas tarifit e rrugën krah, thot asnjëri nuk I ke mundësit. Edhe unë I drejtohem zonjes këta si kanë mundësit. Po ti ai ke mundësit me rrit 4 fëmijë, kush do t'i rrit? Sepse ti dosht pa dosht, dush gjithmonë me mendu të fëmijët. Edhe ne që kemi kalu këto vite në martesë, nuk ka qenë këtë vite me mjaltë, mirë po shpesh herë duh me mendu, për më tutje dhe zakonisht llogari dalin më të mira, po jo me duru, pas tu të shkuptoj. Po, nëse më lejohet një plotësim se avokati ja përmeni, na jemi një shoqëni kolektiviste, një shoqëni e cila jemi zhvilluar dhe kemi shumë I frymëzohemi nga ato aspekte tradicionale, po them, po tash kemi filluar me u zhvillu edhe me po dhe perspektiva të tjera dhe familja jon po hapet, po dhe shoqënia jon po hapet dhe po sheh praktika të mira edhe të këqija. E tash kjo çështja kolektiviste ose kjo fryma ose kjo ndërhyrja antarëve të tjerë të familjes në çështjet në jetën e çiftit ka dhe ato ndikimet e veta I cilat kanë jarin nxit me bo veprime që s'janë përputhje me dëshirat, vullnetin dhe ambicjet e vet çifteve. Mos ta harrojmë edhe një fakt tjetër shumë me ndikim I cili një pjesë e madhe edhe të lidhjeve martesore bëhen edhe me shkuësi, që na në termet popullore I njihem edhe si msit, edhe pastaj individ caktum nuk kanë kohë të mjaftueshme për ta njohur njëri tjetrin. Kjo ndodh edhe në praktikat, në fenomenin ku djemt janë në Gjermani dhe vajzat në Kosovë, dhe është një periudhë relativisht e shkurtë e njohjes mes tyne dhe pastaj ndodh martesa. Edhe në fazat e mëvonshme të jetesës shihen ato dallimet në mes të vlerave të botkuptimeve, po edhe pikpamjeve për jetën, po edhe vetë profesioneve, dhe kjo I sjell masnej ato sfidat e veta në të qenit të jetumit bashk. Mirë po nuk është karakteristike divorce vetëm moshat e reja.
avokatja përmend edhe se një si rrethonave shoqërore, ne kemi raste dhe tash nuk janë të pakta rastet kur i japim fund martesës edhe çifte që janë në mosha relativisht të shtyra, në mosha 50 vjeçare. Sa është e shtyrë 50? Ndoshta edhe më shumë se 50. S'po them që është shumë e shtyrë, po është një moshë ku duhet t'i kenë diku 20 vjet martesë. Mesatare, tu e morë mesatorën e jetës së martesës. Po sigurisht që pasojat janë shumë të shumanshme. Se përmena familjen, tutem të sharoj se mund të më keq kuptojnë kam. Unë gjithmonë për i referona praktikave që më vinë zyre. Muj me thonë me keqardhje nuk shkon një javë as pako, një javë pa marrë një palë, qoftë burë, qoftë gru, s'pako me bisedu lidhur me çështjen e... Me procedurat. Me procedurat. Ka gra plot që vinë dhe thojnë, po baba i këti, ose vllaznia këti kanë pasuni e tjeri bojnë planifikimet. Sa herë që më ka dhënë rastit të jem në mjetet e informimit, e kam shërua dhe këtë çështje, do me thonë, t'jenë qartë, reja s'mund ta trashëgoj pasurinë e viherit drejt për drejt, sepse ka djalin mes, ose vajzën. Unë uroj që jemi duke bërë një shoqëri avokate ku vajzat të kenë pasurinë e vet nga familja. Sigurisht, atëherë ato kanë një siguri ekonomike, sepse përmeni besniku tha, ne do me thonë një farmyre provojmë të përngjojmë familjeve perëndimore nëse më thonë, po kushtet nuk janë. Për shembull, ligji mbi familjen, ky ligj që e kemi përpara, parashef që nëse bashkëshortja ose bashkëshorti nuk ka mjete për jetesë, sepse është në frymen e ligjeve evropiane, për një kohë derisa ta bëj zgjidhjen, t'ja paguaj alimentacionin partnerit tjetër. Praktikën gjyqësore për 12 vite sa jam, asnjëherë nuk ka ndodhur që kanë bërë këtë gjykatat të ne. Ka problem alimentacion me u siguru fëmijëve, e leje ma bashkëshorti, sepse në moment që t'hyn problemi i shkurorëzimit, me njëherë fillon një farloj armiqësie, duke harru vite që kanë shku, duke harru familja që o kriju, duke harru çastet e mira, edhe fillon armiqësia, mandej çka është shqetësim, çka është rrezik, për lidhje me praktikën gjyqësore. Kemi 2-3 raste në cilat unë kam qenë si mbrojtëse, kur për shkak të problemeve bashkëshortore, kanë ndodhur mandej edhe me keqja, kanë ardhur familjet deri te hasmëria, deri te tentavrasja, deri te vrasja. Prandaj në këtë drejtim edhe kur kanë problem, ashtu siç kanë hinë martesë, sepse ju përmend shkuesit, po janë pak raste më të pakta, nga se tani më veç mjetet e komunikimit, po janë qoftë me Kosovë, jashtë Kosovës, më të lehta për mu njoftu, dhe në moment si të propozohet dikush, po e ke mundësinë me pa me taku. Mirë, po çështja që kur thyet martesë, megjithatë pak do shumë mendu se ka filluar një etapë tjetër jetësore, nuk është më ajo që ke qenë qoftë djali, qoftë vajza, e ledhatumja e familjes, e tjerë, po dush me menu shumë... Apo i ledhatuar i familjes, sepse janë të dy. Apo i lëmuar i familjes, që gjithmonë mashkujt janë pozitë më të mirë, sepse janë të prindë të tyre. Mirë, po këtu me gjetë një mes, po edhe nëse ndodhë zgjidhja, jo me impliku të tjerët. Nëse më lejohet se jo gjitha problemet familjare, ose divorcet përfundojnë në dyrët e gjykata, për shkak që e përmena këtë çështjen e shoqënisë kolektiviste dhe na vujmë po them prej një marrje komunitare, sepse bëjmë pjesë në familje të mëdha, cila kemë fare fese familje gjona dhe gjithmonë problemet ose sfidat e çifteve nuk trajtohen, nuk diskutohen për shkak të atij asoj marrës them në thojza që po e marrin vesh fqinjet, farefisi edhe shtypet. Po këtu duhet me mendu edhe për pozicionin qoftë të femrës, qoftë të moshkullit dhe për këtë mohimin kategorik që i ndodh edhe të drejtës, etiketimit dhe abuzimit emocional dhe fizik. Është stigmatizim dhe izolim social i tyre. Kemi folur pikërisht në këtë studio për nënat vetushqyese dhe kemi parë nga 2 gra prezente në këtë studio se si e kanë të i kaluar pjesën pas divorcit si nëna vetushqyese të fëmijëve. Kanë ardhur pyetjet e para avokate për procedurat, po dua edhe një pyetje vlerim. Një nga shkaqet ishte dhuna në familje, është avokatja e cila ka qenë prezente në këtë studio kur kemi folë në rastet të cilat edhe kanë përfunduar tragjikisht. Në këto raste të dhunës në familje, a do duhet reagoj më shpejt dhe ndoshta kjo shoqëri A mund të plotësojmë besnikun nga përvoja që kam? Prej rastit kur ndodhi, të kërkoj falë që ndërgjë. Prej rastit kur ndodhi rasti Diana Kastratit,
një farë mënyre, tash ajo bo viktim këtë rast, po unë ngrit një mendje, nëse muj me thonë, dhe gjitha organet edhe të gjukatat. Edhe tani më këto urdhrat për mbrojtje, që si që i parashe ligjin bidhun e familje, po i marrin ma serios. Me urdhrat për mbrojtje, edhe tash kemi raste, jem befasu 2 raste në praktike ku pas, kur mashkët ka kërku urdhën mbrojtje nga gratë, pjesa tjetër kryesisht gratë. Edhe tani më edhe policia, edhe, po me gjithate vrasje sidomos të fundit që ka ndodhur grave në familje, po të regojnë se prap jemi largë në praktikës për t'i preventu. Abuzimi qoftë fizik, emocional. Qoftë çfarë do abuzimi tjetër në asnjë rrethon nuk arsituohet, edhe nuk duhet heshtet, qoftë në familje, qoftë në komunitet, qoftë nga njerëzit cilët punojnë siç janë qendrat për punë sociale. Prandaj, edhe si qytetar, duhemi me raportu abuzimin që i ndodh qoftë burrav, qoftë grave në familje, e në veçanti në shoqërinë tonë kryesisht gratë në familje apo nënat janë shumë atë ekspozuar ndaj dhunës në familje dhe kemi plot situata dhe raste të cilat kanë përfunduar me fatalitet në mungesë të një veprimi më aktiv, qoftë edhe familjar dhe shoqëror, sepse ne po hezitojmë sot të raportojmë edhe rastet e dhunës që i shohim edhe në vetë familjet tona më të gjera, prandaj nuk duhet të heshtim, duhet të raportojmë, duhet të adresojmë tek qendrat për punë sociale, cili është një mekanizëm i cili ofron mbështetje, këshillim dhe përkraje psikosociale, ka mandat me ligj me këtë ligjin për familjen dhe shërbime sociale dhe familjare, dhe gjithsesi nuk ka arsituohet edhe divorci, po qendra për punë sociale ka disa mundësi që të mënohet të sanoj raportet dhe të riparoj dëmet nëse ka mbetur diçka për të riparuar, sepse mund të kontaktoj me çiftin? Sigurisht që duhet të shkohet në një proces të mbështetjes psikosociale, të kalojnë vështirësitë, sepse nganjëherë mund të jenë edhe situata momentale, po duhet mendohen interesat më të gjona të familjes, duhet mendohet interesi i fëmijës dhe interesi i përgjithshëm i familjes, prandaj nuk duhet mendohet, sepse sot kemi edhe situata ku në çifte mendohet se zgjidhje e menjëhershme divorci, po ndoshta duhet të jepet mundësi që të diskutohen problemet, sepse avokatja e trumbetoi deri tash, ka martesa, ka dhe detyra, po ka dhe përgjegjësi. Prandaj edhe unë mendoj me një dorë nuk duhet trokitet, pa janë ndihmu pak tjetër. Ka dhe detyra dhe përgjegjësi, po gjithmonë duhet të gjetet ajo mënyra e komunikimit, ajo mënyra trajtimit të situatave dhe probleme dhe të arrihet deri te një zgjidhje. Arsituohet në atëherë kur martesa është e paqëndrueshme dhe kur në individ po i cënohet ndjeshëm siguria fizike, psikologjike, po dhe jetesa me atë bashkëshort. Dhuna nuk arsituohet. Avokate, një pyetje vjen, thot pse zgjidhja e martesës Kosovës zgjata shumë prej momentit kur kërkohet shkurërzimi, si për shembull thot unë kam pritur afër 2 vite. Një nga shikuesit se do të ruajmë privatësinë. Për shkak se ka lëndë shumë, edhe për shkak se ka gjyqtar që nuk mujnë me i përballu gjitha kërkesave që paraqiten, pavarësisht që palët kërkojnë sa më shpejt me u zgjidh ajo, këtu ndonjëherë janë të mirëseardhura. Praktikën time këtë javë kam që ka qenë pa dije vitit 2017. Në ndërkohë për fatin e mirë është rregulluar raporti mes bashkëshortëve dhe ata. Pra ndonjëherë rezulton suksesshëm kjo pjesa? Shumë rrallë, po ndonjëherë ka edhe efektin e mirë, po kjo nuk ndodh për atë arsye, po kjo ndodh për shkak se ka numër të madh të lëndëve. Do të e shohim që avokatja pak është e ftohur, kështu që do të vazhdojmë me juve me grip. Te shoqënia, Derim, do të dalim te shoqënia për ta parë si dukuri. Do me thënë pavarësisht shkaqeve që i përmendën që disa nga ato dhe nuk arsyetohen, e dim që fenomeni i shkurërzimit paraqet problem në familjen kosovare, sepse ne familjen e shohim si vetë celulë të shoqërisë. Flasim për këtë mentalitet, për Kosovën, si e shohin çiftin e shkurorëzuar? Ka prirje, se na jemi një shoqëri e prirur me i paragjyku situatët. Jo vetëm rastet e çifteve të shkurorëzuara, po në përgjithësi kemi prirje që t'i paragjykojmë situatat dhe të mos i vlerësojmë situatat. Prandaj ka tendenca nganjëherë të stigmatizimit,
të fajësimit, dhe për fat të keq ky stigmatizim ose ky fajësim ndodh për fat të keq, po them, për gjininë femërore, sepse gjithmonë gjinën arsyetime që kjo është dashur ta jap më shumë, ta jap maksimumin, ta bëj këtë, ta bëj këtë, ta bëj këtë dhe të çndroj, të jetë besnike në kuptimin. Të bëj kompromise të cilat harrohet mendohet që ajo i ka të drejtat dhe ka të drejtën e vetë për me u avancu në aspektin e jetesës, sigurisë dhe mirëqenies së saj psikologjike. Pra kemi shumë prirje si shoqëni që ta gjykojmë, ta qesim në bonkën e të akuzumit dhe për fat të keq, po them edhe një herë, zakonisht ato që divorcohen që janë të gjinisë femërore, sepse kërkohet gjithmonë që, dhe kjo është edhe pak edhe tradicionale, që femna është pak a shumë në martesë, në shërbim të burrit, dhe kjo është mentalitet i vjetruar, më me thonë, i tejkaluar, po fatkeqësisht ende kemi me të peng i disa mendësive të tilla. Unë mendoj që jemi në proces të tejkalimit të kësaj mendësie, sepse jemi të kaluar në një proces të edukimit dhe gjeneratat e reja besoj që kanë me jo plotësisht është tejkalu, po kanë me tejkalu bukur shumë. Më bëri shumë përshtypje grup mosha, ku ishte mosha 25-29, e diskutuam pak. Do me thënë me numër të shkurorëzimeve janë diku afër, ashtu si vajzat në këtë grup mosh, po ashtu dhe djemt. Mirë, po më bëri ajo më së shumti përshtypje është përgatitja shkollore. Ndonjëherë këtë shkurorëzimin në këtë shoqëri tonën e lidhin pak me karrierën, me gruan në karrierë dhe jetën private, jetën familjare. Do me thënë, nëse janë me shkollim të mesëm, atëherë nuk i bie sipas statistikave ky perceptim. Po, zakonisht tash në këto situatat e reja shoqënore, vajzat apo femrat, qoftë edhe meshkujt, cilë po dëshirojnë të krijojnë karrierë, nuk po hyjnë në martesë. Është një formë tjetër e jetesës, është bashkëjetesa, e cila nuk ka obligime, ata mund të bashkëjetojnë, të ndajnë të përbashkëta të mira dhe të këqija të bashkë, për momentin që nuk shkon, ata edhe mund të pavarësohen kuptimin që ta ndjek secili rrugën e vet. Po pse kjo situata, pse të rritë të këtyne moshave kryesisht përfundojnë me divorc? Është kjo hyrja e re në martesë, pa përgatitja psikologjike dhe sociale, mos shkollimi mjaftueshëm, masnej pamundësia për të hyrë edhe për të gjetë punë stabile edhe të përhershme, të ardhurat e vogla, masnej me arritjen e një moshe pjekurisë psikologjike dhe sociale, lindin dallimet. Dhe unë po them që tash Agencioni Statistikëve nga njëherë del edhe me statistikat cilat nuk përkojnë shumë edhe me realitetin, sepse sot grup mosha e cila hyn në martesë është 18-22. Ta sheni sot, ta merrni edhe ta diskutoni pak vajzat në vitin e 4 ose janë të fejuara, ose janë të martuara. Kemi edhe këtë temë, Lirim, do ta diskutojmë gjatë ditëve në vazhdim, janë martesat e hershme, që po bën shumë fushatave disuese për të mos ndodhur. Kjo martesat e hershme që është një fenomen, është ndodh edhe në moshën 18 vjeçare, sepse me ligjin mo nuk është fëmijë. Për fat keq martesat e hershme po ndodhen edhe në moshën që është 14-16. Sepse të japa pak pauzë, më vjen keq që të kemi sjellur pak studio me këtë. Vetëm mos t'i mbes borxh shikuesës, tha që ne them që ndonjëherë rezulton suksesshëm kjo zgjatja e procedurave. Ka rezultuar mirë, po ka qenë numër i madh i kërkesave për zgjidhje martesës. Kjo qenë ka problem për alimentacionin, avokate. Tash mund t'i inkurajoj kush ka, sepse tash veç kem gjykatës që janë emëru, edhe do me thonë i trajtojnë ma shpejt këtë lanë. I trajtojnë, po flasë ma shumë për e nëse zgjat procedura 1 vjet, 2 vjet, alimentacioni nuk është paraqitet pa dija, mundet njëkohësisht, po tash fatkeqësia është a kanë mundësi këtë me u drejtu avokatit, a i kanë mundësit materiale, po edhe kur nuk i ka, muj me përdor këtë studio, me u thonë që munden ato me ju drejtu e Agencioni për Ndihmë Juridike Falas, që është një agencion që funksionon, edhe mandej ata e kanë marrëveshjen me udhën e avokatëve ku agencioni bën pagesat për avokat në mënyrë që t'i përfaqësojnë të rastet më delikate. Sepse në momentin kur hidhet padija, me njëherë mund të bëhet ajo kërkesa
për sigurimin e kërkesë padisë quhet që dënë të thëtë me njëherë të kërkohet seancë urgjente që ka të bëj me alimentacionin, me kontaktin e fëmijëve, me çështjen e banimit, e ma vonë me artë të zgjidhja martesës. Edhe aty e di që duhet me prit një 2-3 muaj, nga se në moment kur fillon përplasja, cila do palë, unë kam rast kur pa pritma si ka ardhë mashkullit mbetet pa fëmijë, mandej s'ja mundson fare, bashkëshortja takohet me fëmijë, i ndron andrezat, ka probleme dhe gjykata. Do me thonë, mëse shumë gjithmonë fajtor vetëm gjinin mashkullore, po të flasëm të dy palët, mirë po është kjo mundësia ligjore, që të kërkohet, që të vendoset sa ma shpejt. Ma djem praktikat që i kam po në Zvicër, për shembull, ata për shkak se na vinë shpesherak gjykimet që ndodhin ndarjet martesave të shtetasve të Kosovës jashtë, mirë po du të me njoft gjykatat e tona. Edhe sa shpejt ata në fazën fillestare shumë shpejt vendosin për këto çështje më ndjeshme. Alimentacioni, banimi, çështja e kontaktit, e tjerë, sepse kemi probleme edhe të kontaktit. Moment si ndodhet nuk du fëmin me ja dhon atij, fillon një armiqësi e tmerrshme, do harru se fëmija është sa i këtij edhe i atij, pavarësisht të dy palët, mandej për me artë të zgjidhja martese, sepse këto janë problemet më të rënda. Është edhe një që nuk muj mos me përmend, pavarësisht a ka fëmija s'ka, së dhe më ka ardhur një gjykim ku o boni zgjidhje marteses, ku gruaja cila ka qenë pa punë, ka nejtë sa vite të e prit që po e merr bashkëshorti i jashtë, diku në Gjermani, ai nuk e ka marrë edhe një ditë e qetë pa din shkurorëzohet edhe ajo vjen me lëtë në sy edhe normal e ka në rinin që ka shku, për dhe mundin që ka qenë atë shtëpi, do me thonë shtëpi e madhe me ndoj kështu me vjerije me kunatni, edhe sot vjen ak gjykimi dhe atë pjesë nuk e prek. Pavarësisht që tash na kena mundësi me ngrit padi për me kërkue qatë kompenzimin e kontributit që ka dhonë, po mandej edhe ligjin mbi familjen po e sfidon, se po thot kontributi grus është edhe rritja e fëmijës, e në çka raste kur nuk e rrit fëmin, kur nuk ka fëmijë. Kështu që kjo çështje do të më marrë mashtruar, edhe do të me vepru më me nguti, megjithatë nuk është për tu deinkurajuar total, sepse unë po shoh çdo ditë gjyqësori po vjen duke punu ma shumë, duke u marrë ma seriozisht me këtë çështje, në këtë lëmi po folë, lëmin e zgjidhjes martesës. Si mund ta parandalojmë shkurorëzimin? Përmende një qendër për punë sociale. Ona mund ta tregoj? Po, avokate. Pavarësisht që si avokate kam interesin që të vinë palët, për shkak se unë jetoj nga kjo punë, po megjithatë është mirë ata që kanë përvojë pak më shumë, spaku, sa thoi një fjalë të keqe, që sa e dhezin edhe më shumë, spaku me pas një përvojë, me ja dëshmu, me ofru, me tregu se kjo është realiteti. Ti e pyete besnikun për këto moshat 25-29 që i keni marrë dhonat. Po kjo mosha kur të rinjet veç fillojnë krijimin e familjes. Fëmija i parë, fëmija i dytë, fëmija i tretë, edhe sidomos vish 10 vjetë që i parë quhet kështu edhe çka kam lexuar edhe është vitet e krizës, martesë, do me thonë gjithë botin janë, mirë po atëherë qoftë burrit, qoftë gruaja ballafaqohen me një sferë tjetër që se kam pas njëherë. Rritjen e fëmijëve, përshtatja e karaktereve, edhe mandej kur grumbullohen këtu, ndodh pëlsitja, çka po ndodh, po ndodh. Po me mujt mi kalu këtu, unë shoh shpeshherë edhe filma me karakter social që janë, i shoh në praktik, kështu që mendoj që kjo është edhe një ndër arsyet, madje gjithmonë kur mos të harrojmë edhe shkaqet ekonomike, nga se thojnë në Gjermani çati që po i marteshin, po i ndajshin. Po me i pas mundësitë në Kosovë, pse mos më ia dhon atë mundësi? Shembull, ditën e martesës më ia dhon çesin e banesës edhe shtëpisë, edhe mandej, do me thonë, vazhdoj jetën, krijohet ti si mundesh, po çka kena me bën rastet kur nuk i ka mundësitë? Me zikarit ja bëjnë një martesë, lemo t'ja pat mundësi. Mandej, aty lindin prap konflikte, sepse është problem adaptimi fitore, një pavarësisht nga që fati gjithmonë vajzat më shumë shpejt burrit, foli për Kosovë, nuk është e lehtë një vajzë që është eduku 20 vjet, 22, 23, qatë familjen, qatë rreth, qatë mentalitet, edhe të shkoj edhe të filloj kretë me një rregull tjetër. Pikrisht këtu do të pjeken, do të përgatiten, do t'i ndihmoj familja, rrethi, mesi, të afërmit. Do me thonë që tani po fillon një periudhë, nuk është ajo periudhë e artë, të krijojsh familje, të bëjsh fëmijë, të krijojsh një jetë të re, është sepse shef me kalimin e kohës, ti fitore je e re, edhe besnikë po më duket i ri, me kalimin e vlerimi, me fal besnik se sa herë po thon besnik, mandej e shef mas disa vite sa e pasur jetë kesh familje. Unë shembull këtë përvojë ju jap
me orë të tëra humbi për me u folë qifteve kur vjen, do me thonë kur vinë që dojnë mu zgjith martesa. Edhe të këto raste që unë i quj martesa për qëllime komerciale, pavarësisht që ata i kanë bindë atje partnerët se po shkojnë vish me i regullu do letra etjere, mu më dhimen edhe ju thëmë kushdo që t'janë pavarësisht që ata do t'a gjenë një avokat që nuk do t'ju thotë kështu, unë i thëmë që zgjidhja martesës, krijimi i martesës të re do t'ketë pasoja për ty, t'jesh e vetëdijshme. Tash apo bon zgjidhjen e problemet ekonomika, po e fut pikërisht vetën problem, kjo është çështje tjetër. Te parandalimi, nuk besoj, Blerim, që në shoqëri ka njerëz të cilët hyjnë në martesë për të divorcuar. Të paktën njerëz të pjekur e kanë të rëndësishme që martesa dhe planifikimi familjar të vazhdoj. Por ndodhin në shkaqe të tilla tutje disa të patolerueshme, unë gjithmonë po tecoj dhunën familje e cila nuk besoj që duhet të tolerohet ose të pritet në procedura gjyqësore, sepse është e patolerueshme. Në raste të tjera, ndoshta siç po thotë edhe avokatja gjenden kompromise. Po para kësaj, ne jemi dëshmitar që në vende të ndryshme të Evropës ka psikologë të cilët merren me trajtimin e qifteve, ose të paktën bëjnë seanca në rast të mos kuptimeve për diskutuar para psikologut ose për të zgjedhur probleme. Kjo nuk është praktik tek ne, sepse, si shte ti, për shkak të mentalitetit, ne këtë problem nuk e largojmë nga pragu i shtëpisë. Shikoni, në radhë parë na duhet ta konsiderojmë që divorci i një çifti janë faktor që i përkasin një çifti caktuar. Dhe tash kjo nuk mund të përgjithësohet si fenomen që të gjitha çiftet ndahen për të njëjtat arsye. Dhe është çështje shumë individuale, kurse sa i përket parandalimit, unë mendoj që Kosova i ka qendrat për punë sociale, të cilat me kapacitete, pa kapacitete, ato që janë të duhej që të ndihmonin sidomos djemt dhe vajzat e reja përmes një procesi sistematik të këshillimit, për të shpjeguar drejt dhe në mënyrë të duhur atë çka martesa derivon nga martesa, për detyrat, obligimet, përgjegjësitë, të drejtat dhe për sfidat, sepse edhe vetë martesa është sfidë, pastaj fëmia janë sfidë vetveti, rritja, ndarja e detyrave në mirëritjen e fëmijëve dhe kujdesin ndaj fëmijëve. Edhe këtu, po ne duhet të jemi të hapur në format të komunikimit, cilat qendrat për punë sociale ndoshta do duhet që të ardhmen të mendonin një këshillimore për të rinj të martuar, por ata që janë në kriza, që po kalojnë në kriza në çift, e cilat na i përmendën faktorët që të nënshtrojnë një procesi sistematik të këshillimit dhe të mundohen të gjejnë zgjidhje derisa nëse ato zgjidhje mund të ofrojnë stabilitet për të vazhduar, sepse jo gjithmonë edhe ky procesi i këshillimit dhe i përkrahjes mund të rezultojë suksesshëm, por sido që të jetë ne si shoqëri në mënyrë institucionale, do duhet që të bënim këtë aspektin ose të ndërtojmë një këshillimore të këtij tipi dhe përkrahjes të tillë që ndoshta do të rezultojë suksesshëm që një numër i çifteve të i kalojnë vështirësitë, sepse mund të vijë edhe te një keq kuptim tepër i vogël në mungesë të një komunikimi të shnosh në mes të çiftit ose një vullneti të mirë për të ndërhyrë që të kaluat sfidë përfundohet martesa. Avokate, kjo do duhet ishte pyetja e fundit, por dua që mos më mbetesh bërç edhe me këtë. Shkurorëzimi nuk mund të ndodhë pa kurorëzim. Tani kemi çifte të vetëdijsuara të cilat nuk e shohin kurorëzim vetëm ditën e dasmës, sepse dikur martoheshin. Sigurisht. Tani ka ata që shkojnë dhe bëjnë kurorëzimin në institucionet. Kjo është më mirë për shkurorëzimin apo si zgjidhen rastet? Më mirë se kam plot pyetje, kjo është edhe mjaft delikate. Mirë po, në rastet pavarësisht ka apo s'ka kurorëzim, lidhje kurore. Në rastet kur çiftet bashkëjetojnë 5 vjet dhe kanë një fëmijë, realisht janë të drejtat sikur të ishin në martesë. Mirë po, kemi edhe raste sipas ligjit mbi familjen kur çifti këtu mandej rrezikon edhe gratë ose edhe burrat, kur një partner mund ta ketë bashkëshorten fëmijët, po njëkohësisht ta ketë edhe një lidhje jashtëmartesore që na i thojmë dashnore, po nëse ajo ka mbi 10 vite, atëra e mund t'i konkurrojë edhe në çështje të trashëgimisë, domethënë, po, për shkak tash janë mjetet me cilat e vërteton se ka pas lidhje, që fotografi, që këto, edhe pse këto raste janë shumë të rralla, në praktikë unë nuk i kam gjetur, por ligji o kujdesa edhe në këtë drejtim.
Do me thonë, mirë po, mire për mene ti, do me thonë tash është ngrit vedia e qiftit, edhe bojnë kunorën më njëherë. Edhe pse jo, është, po nuk dënë të thotë tash veç letra që ajo kunërzim që është garancë për të ardhmen, po një farë mënyrë dhe është ligjore, është e mirë dhe duhet të ndodhë. Duhet të ndodhë. Unë ju falenderoj shumë që ishit prezent në studion e emisionit Imazh, ju uroj sukses punën tuaj. E vetëm diçka doshta me përmend si breng, problemi është te zgjidhja martesës, gjithmonë e përmendje dhe storia në fillim janë fëmijët. Problemi është edhe te çështja e caktimit të alimentacioneve. Po, atë e kam shprehur për fëmijët, ajo është po, sigurisht ju interesant, janë mjaft shumë atë ulta. Edhe pse ligji thotë që mundet çfarë do fazët të krijohet, të kërkohet ndryshimi i alimentacionit. Mirë, po imagjino nëse një çift bërë zgjidhjen e martesës, edhe mbetet një çift që nuk ka asnjë të ardhurën me 2-3 fëmijë me atë alimentacion, sa të cakton gjykata, që gjykata sigurisht për çata parashihet Parafërqes cila është shumë avokate nëse po mund sigurisht që aty po e marr mesatarën 200, kemi raste 300, kemi 150, po e marr mesatarën 200, po jo më shumë. E tash imagjino kur një person është me 2-3 fëmijë nuk punon edhe partneri për shembull 200 ja cakton, sa është e mundur. Po gjykatat për ata parashihen gjithmonë aty gjatë zgjidhjes së martesës janë 2 gjyqtar porrot, që nënkupton që me gjyqtarin profesional që kryetari i trupit gjykues duhet të jenë porrotët të cilët kanë një përvojë të mirë jetësore, edhe ata kanë herë janë brillant, domethënë, bashkë me gjykatën, për shkak se nuk më i pa përmend, çdo herë kur është çështja e zgjidhjes së martesës me padisi, sidomos kur ka fëmijë, domosdoshmë duhet më ndodh seanca tentim pajtimi që bëhet përmes organit të kujdestarisë, edhe shpesh herë ato ndodh që ka pas sukses, jo çdo herë, pa ajo duhet më ndodh gjithsesi, për shkak të interesit fëmijëve. Edhe te alimentacioni nga përvojat që kanë, se po e marrim shembull personi i cili e ka një pagë, po e marrim 600-700 euro, nëse ai e përpjeston me 2 fëmijë edhe me bashkëshorten me banim, andaj lind pyetja, a do të ketë mundësi edhe ai të vazhdoj të jetojë. Por janë dëshpëruese rastet pavarësisht që ka ndodhur që unë e kam përfaqësuar, për shembull mashkullin, edhe thotë unë nuk mundem ta zbatoj këtë shumë alimentacioni sepse jam duke përgatitur doktoratën. Edhe jam detyruar dhe pse kam qenë përfaqësuesi atij, mi thonë zotnia ata fëmijët janë të vetë aty. Ti do shmo kujdese, pavarësisht që po do ata dhe janë fëmijë atu, edhe duhet me pranu të dy palët. Prandaj po them që zgjidhja martesës është shumë e dhëmshme. Në rastet kur nuk jepet alimentacioni, avokate, jepet, caktohet, mirë po nuk implementohet. Atëherë është, domethënë, përmes përmbaruesve që ja ekzekuton përmes bankës, po problemi është kur nuk kena përmes llogarisë bankare çka më bëu. Sa problemet janë e pa imagjinueshme. Sidomos që ballafaqohem me to sepse e merr në zgjidhje martesës mandej me vite do të më marr me ata fëmijë gati edhe rriten ti tu i pa të lashët e tyne. Prandaj mesazhin e fundit e kisha dhënë këtë emision t'juj që aty ku ka mundësi të lihen anash problemet, ato që ka mundësi mu zgjidh, edhe të vazhdoj jeta, për shkak që të mos pësojnë fëmijët. Mirë po aty ku nuk ka mundësi, e përdori një fjalë gjithmonë, me gjithë, dhe ma mirë një fund i dhemshëm se një dhimbje pa fund. Prandaj ma mirë është me u zgjidh se me shku deri në fund me dhimbje. Unë ju falenderoj shumë që ishit prezent në studion e emisionit Imazh, do kemi temat të tilla. Ndoshta kurishtja e shikuesve ka qenë shumë e na pyet. Po, edhe ka pas pyetje edhe nga shikuesit, ju falenderoj që keni shkruar në faqen tonë zyrtare në Facebook Imazh RTK, po ashtu në email adresën tonë imazh@rtklive.com. Vazhdoni të na shkruani për tema që dëshironi të diskutojmë në këtë pjesë të dytë të emisionit, siç e keni parë këto ditëve të fundit jemi marrë pikërisht me familjen, uroj që këto opinione t'i merrni edhe parasysh. Faleminderit shumë. Qëndroni ende me RTK.